Java e kulturës kineze në veprimtarinë e saj të tretë solli në sallën e koncerteve të Universitetit të Arteve në Tiranë shfaqjen e operas dhe vallëzimit kinez, ritme të hishme në lëvizje. U ngjitën në skenë muzikant, balerinë, aktor të operas, artistë të make-upit, pjesë e trupave teatrore të operas Kunqu të Shangajit, të trupës së këngëve dhe valleve të Hefeit dhe të kompanisë kulturore orientale të Shangajit, të cilët performuan bashkë me vallëtarët e ansamblit kombëtar të këngëve dhe valleve të Shqipërisë. Artistët shumë dimensional dhuruan në këtë koncert ritme të operas Kunqu, pjesë e trashëgimisë kulturore të UNESCO-s. Kërcime elegante dhe dinamike të balerinëve nga krahina të ndryshme të Kinës, në një atmosferë të miqësisë tradicionale, ndërthurur me vallet e meloditë e trojeve shqiptare. Ndoqën veprimtarinë ambasadori e Republikës Popullore të Kinës në Shqipëri Pan Chunshue, zëvendës ministre e Kulturës, Rinisë dhe Sporteve Lira Pipa, rektori i Universitetit të Arteve profesor doktor Erald Bakalli, kryetari i shoqatës së miqësisë Shqipëri-Kin Spartak Nano, diplomat, artistë dhe artdashës.